Kanë nevoj këto që ju i quni hoxhallar me bo salta mortale. Është, eu, so nuk shkojnë, nuk më kanë mund konkurent as prishtrenjat, as hoxhallarët. Është e udhës me dalë, me thonë, Tim Shkupi, në lidhje me fjalën, ilah, e ka thonë vërtetën, e Kuranit si që është Kurani. Se fjala Allah është e marrë prej fjalës ilah. Jo me bo driblingje. S'ki nevoj me bo driblingje. Pastaj kanë thënë dijetarët, është formue nga fjala ilah, emri Allah. Nëse llafos shqip, po edhe nëse nuk llafos shqip, fol një gjuhë të huj, duhesh me dalë me thonë të vërtetën, Tim Shkupi e ka thonë të vërtetën në lidhje. E ka thonë lajmin e sakt, pa u mbështet në dijetar në thojë. Kush janë ato dijetar? Kush janë ato dijetar? Polemika mes dijetarëve nuk është shumë e madhe. Juve me dijetar ua bojnë, ua bojnë mjegull të gjitha punët dhe e hupni ju, ju lidhjen e juaj me Zotin. E ju.